Ditën e ëndë do të startoj viti rishkollor 2019-2020. Zyra arsimore Vlorë Gimar ka marrë të gjitha masat për mbarvajtjen e procesit mësimor në këtë vit të rishkollor. Klasat nga e para deri te klasa e 12 do të punojnë me kurikulën e re. Në një intervistë të dhënë për televizionin 6+1 Vlora, drejtoresha arsimit në Vlora Aurora Strakosha thotë se ky vit i ri mësimor ka përpara objektiva dhe sfida të reja. Për arritjet e vitit të kaluar, Strakosha përmende dhe rezultatet e larta të arritura në provimet e maturës shtetërore. Tashmë që nga klasa e parë deri në klasën e 12, sinjorisi, fillojmë me kurrikulat e reja. Të gjitha klasat dhe të gjithë mësuesit do të punojnë mbi bazën e tyre. Ky vit i ri mësimor ka përpara objektiva, sfida, të cilat ne besoj jemi të përgatitur për t'i përballuar. Dhe besoj fundi i vitit shkollor do të na gjej më mirë se sa ky vit. Ne jemi të kënaqur me punën e qoftë mësuesve, qoftë nxënësve deri tani. Edhe krenohemi pasi nga një rezultat le themi që ka dalë në lidhje me vlerësimin e maturës shtetërore. Ne jemi përballë faktit që përsëri shkolla e mesme Lidhemi është renditur përsëri shkolla e dytë në rang republike. Dhe po kështu dhe shkollat të tjera kanë arritur të kenë një renditje mjaft të mirë. Duke përmendur këtu edhe shkollat të cilat mund të jenë rurale, siç është qoftë shkolla Piloprifti e mesme Piloprifti në Voselës, qoftë edhe shkolla e mesme Himaras. Kështu që ky vit sjell me vete edhe përgjegjësinë që kjo renditje e mirë e këtyre shkollave dhe në përgjegjësi e gjithë shkollave tona të vazhdoj dhe ne të këtë gjitha reflektojmë edhe në vitin në vazhdim. Për shkak të rënjes të numrit të nxënësve, pritet që të kemi klasa që do të mbyllen në këtë vit të ri shkollor. Klasat që mbyllen jo vetëm në zonat rurale, por edhe në qytetin e Vlorës. Kjo si pasojë numrit të ulët të nxënësve që regjistrohen, ndërsa ky fenomen do të sjellë edhe shkurtime të numrit të mësuesve. Për shkak të rënjes të numrit të nxënësve, ne kemi klasa që mbyllen në shkolla. Ky është një fenomen që tashmë po përballet edhe në qytet, jo vetëm në zonat e larta dhe në fshatra, por edhe në qytet jemi përpara faktit që numri i nxënësve bie për shumë arsye. Dhe kjo shoqërohet me rënien e numrit të nxënësve, po kështu edhe me rënien e numrit të mësuesve në shkolla. Aktualisht ne kemi rënie, ndërkohë që kemi fëmijë të cilët janë të regjistruar në shkolla kryesisht rurale, të cilat punojnë me klasa kolektive, ku është punuar drejtoritë e shkollave, së bashku me mësuesit kanë punuar me prindit e tyre, që në ato zona ku ekziston mundësia e transportimit të fëmijëve, e kushteve infrastrukturore të rrugës, të tilla që sigurojnë shëndetin e fëmijëve, ata të kenë mundësin të shkojnë dhe të kalojnë në një shkollë e cila punon me klasa të thosha klasike ose klasa teke. Pasi qoftë cilësia e mësimdhënies, qoftë dhe koha që mësuesit të kushtojnë tyre fëmijëve shumë herë më madhe se sa ku punohet në klasa kolektive. Në prag të startimit të vitit të ri arsimor, drejtoresha arsimit në Vlorë Aurora Strakosha ka edhe një mesazh urimi për nxënësit dhe mësuesit. Në këtë fillim viti unë uroj të gjithë nxënësit dhe mësuesit një vit të mbarë dhe suksese. Dhe uroj që fundi i vitit të na gjej me objektivat dhe sfidat përballuara.